Vesh, çomja, se ti ke vlerën e dy kalamajt, ta kputi kokën si të zogut, me këtë tallesh ti? Nuk e Po du. po, jeni mësu ju me kështu. Jo, se- Çomja kam frikë ti e se bujnë pisht lugës, o ti Jo, re. cula nuk i të fol me verën, je të fol me çome. Jo, vua, se më pret bulet. Jo, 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 ku të se janë gjithë si vera. Po, ti të po, ka i mrek e pillit të të, aty madje. Që janë kanë tegra, mu. Nuk janë tegra, janë burrnesha, kanë norma, janë gra për shtëpi punëtore. Me tradita shqiptare që nuk e kanë ndru gjuhën edhe flamurin. E, bes, I, e sa, kanë pranu vdekjen edhe nuk kanë pranu traditat e huja, përveç traditat e shqiptarit. Sa A e ke jeni lexu numër? historinë apo se ke lexu historinë? Sa jeni numër, sa janë numër qamt? Po çomi e Shqipërisë më është Shqipëria autokton, o debil. Sa numër janë, ma, sa janë? Po ku dëgjon se janë? 100.000. Po që lidhe ka janë shqiptarë që ndorë tit Po si po thu Shtiza. kanë flamur, kanë flamur vetë, vlla, çaj do Po fol. mirë pra, Kosova e ka bo flamur blu, Maqedonia e ka vu portokalli, kurse çomi e ka kuqezi. Ore qa kje, por qa po na boj gjakotë, por po kështu prej ke se s'po i shpif. Atë kosovarët përderisa nuk bajnë flamurin tonë, mos i thonë vetit se janë shqiptar. Por zotni, edhe greku ka shku i ka vra çom në gjumë. Ja ka djeg shtëpia se janë ala fshatrat, aty ku ka qenë kufini Greqi, si aty Janina është edhe Konispoli deri në Gomenicë, është Shqipëri, po edhe Filati, edhe Filati. Aty është Greqi dhe po e toka jonë, toka e shqiptarit. A kupton? Ta dërsë të syzët të Milana, aty të ta dërsë të syzët. E, dhe Ala e ka emrin fshati djegur. Kur shkon për Gomenicë, janë vende që quhet fshati djegur. Ashtu e kanë emrin sot e kësaj dite. Ato janë fshatrat që i ka djeg greku. A kuptoj ik? Për shembull, në Kosovë ka pas lufta tjera, çdo vend kurse greku ja ka pas djeg shtëpia çomve. A kupton? Me benzin. E kupton? I vrisnin rënd të ja djeg shtëpiat mren kush t'ishte t'ishte në shtëpi. A kupton? Po pse? Si pse pa ka qenë ko lufte? Të djeg rob të vet? Or budalla, or budalla, o debil. Greku ka ardhë në tokë shqiptarit me na vra, o kar, o kar me syze. Peqi arab të përthuti si s'ke në gjua, a ke lezu në historinë, bur? A ke mësu në e qik? Dhe më thonë grek pas kanë qi krejt fermat e jugut. Po pse shprehesh në të lloj mënyra, burr tita? Po gjithë fermat e jugut Greqi kanë shku mëre. Po mirë më burr, po pse e shprehëm këtë lloj mënyra, burr? Po anë më janë gjithë. Po pse është kanë grek kanë qi gjithë femrat, a di ç'do të thotë kjo fjalë? Kanë qi gjithë femrat e jugut. I përmbledh gjithë o ti të mos u shpreh këtë lloj mënyre përse del keq ti. O kar, ma ato që janë martuar po them. Ah, ma ato që janë martuar të Po, a janë martuar, a janë martuar çame me greke, e greke me çam mërti. Jo. Edhe këto kanë Po ku çomi nuk e ka tradita dhe nuk kuptove. Po edhe nuk. Po Tito, ngjo pak, ngjo pak, ngjo pak, ngjo pak, ngjo pak. Edhe këto i kanë qi greket. Ngjo pak, ngjo pak. As nuk i kanë qi, as nuk janë qi. Çomi që është çom ka ngel pa flamur të huj, ka flamurin e vet edhe ka gjuhën shqiptare, nuk është e zem si veni i Kosovës i Maqedonisë që kanë gjuhë tjetër, kanë flamur tjetër. Nuk e ka ndru çomi, nuk u ka shërtu çomi, çomi martohet me çom. Pik, marroj filmi. Je i vogël ti ti si ke mësu këtë gjona. To gjyshimi ka pas, stërgjyshimi ka pas arrit. Sa edhe unë për shembull kam emrin e stërgjyshit, për kokë të familjes. Unë kam emrin e stërgjyshit, Bekim. Merëm shtëpia, për kokë të familjes pa. Çam të janë martu me greke, me çaj do folti. Ja, çomi martohet me çome. Çomi ka pranu vdekjen edhe nuk e ka bo atë punë. Aha, shqipti, se po ta bon atë punë, do flitshin greqisht, do kishin flamur grek. O tit riksi. Nuk është si vendet e tjera që e kanë ndryshu gjuhë, e kanë ndryshu ngjyra flamuri, kanë nga dy flamura. Kuq e zin edhe atë që ja ka vu partia, shteti, kur gjon kush ja ka vu atë flamur. Ja, këta si kanë dy flamura, qihen edhe në pjellë edhe në bëth. Ngoje morin falas. Ne kena një flamur. Po ha pra. Janë ca gjona që nuk keni mësu. Çomi ka pranu vdekjen, ka pranu çdo gjë edhe nuk i ka ndryshu traditat. Shnet. E si me ja bo unë mu kthy në çam unë për shembull? Ti do mu bo çam? Na gjej çam e mu të kthehem çam. Po. Hajt ta shirë verën pjellë se ta bëj çun çam, ta kesh. Vera të qirë, op, vera mësu me qartë trashë, burë. Që ti bash verë ti, i hash mutin verës ti. Vera të qirë, op. Jo, më shengera, të semra, më shengera. Vera të qirë, op, ma të mirit, jo ty, gjithkujt. Ah, okej, okej. Vera, vera. Pse më të si mu po çon? Thotë, ha thash ta shier verën, pjellë ta lesh ta zanë çon, jam të ta bëj çun çon. Vera A zemra? të E ke Ja, ja, për mu ka respekt dhe shpirt e ditë. Sa moshë e ke mamën, nanën ti? Pa leje, s'ka gjë. Sa Se më- s'ka që duhet. Për kuriozitet S'ka që duhet, ti nuk ka që duhet. Pa e ke të Unë s'ta marrë, shajta po, nonën, qa moshe, unë për s'ta shembull? shajta nonën në ditë. Unë s'ti hajde më shaj dashnoren, ja ku e ke. Po Ore, s'po qa ke me moshë? nonën time. O Po kar. mos e ul vetën, mos o zemra, e ul vetën tati kur i përmend nonën tjetër. Karit, nëna jote mosh me gruan teme, o rrot karit, se më do thonë për atë punë. Po mirë, o, më- edhe noshta, edhe Unë noshta, jam edhe rrot noshta. karit me të shoka nona, o o o. Unë s'jam Okej. ti. Unë nuk Okej, jam jo, ti. unë s'kam shajt njerë nga nona më rëmë shtëpia. Po ashtu shoj më kar. Unë të pyeta thjesht sa ke si mosh. Po ti je 30 sa vjeç, ke e ke 50 sa vjeçe. Po mirë me zemër, tani edhe mund të jetë moshatare, pak më e vogël ose pak më e po, madhe. po them O Milana, po pse ke blloku zonën me shpirt? Na çave karin, afro buz, afro sy, afro karin, afro pidhin. Po mirë, Okej, shpirtin ta më kisha buzën. se vetëm. Nuk kupton gjë, po Milana, Milana, Milana është e dashuruar me ty. Mos e bëj, do dashuria molla. Plasi kari saj për mua e për ty. O ti ti. Jo, ma unë jam i vështirë për të. Ka dali fije. Si i shtirë, në që kuptimi? Gjas me i Ka bot dali fije mër ti. Edhe po marak. Rri pa marak ti. Kush ma ka çu ftesën për me hë këtu? Ja, s'pranoj njerëz që nuk i njoh, më vjen keq. Që thë të? Okej, be preke hunën, qoftë se do e kishe shi. Di thuj, po ti po të filloj puna me qime, jam më i fortë unë se ke, ke jam me me qime. Me ju qim birë të pillit. Ma ma të mirë. Hello, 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 Ma të hello. mirë që shon, ja qi grun ku të jetë më ma, ma të mirë. Jam më i fortë se kepja unë. Normal. A bëj bashkë tjetër se kush qi ma fort? Kush e prish tjetrën më shpejt? Po je ti më burr do mu kap ti me mu. Nëse do A çka ne jam mu A kap me ti mu. ka mos i lepri, prrrr, Pa, kështu me e ke, be. shpejtësi, shpejtësi dhe çmenduri, po. Po, Ai e ke, një be. minutë zgjat. Me të Një lidhur minutë një herë morëm mes- dorë, kështu, prrrr, Kapi ta herë me ku të një lidhur- minutë. Me të lidhun për mesit i herë unë të kapit bëj supleksin, nuk qohesh ma për, për, për nuk qohesh ma për për, për i ditë. Ti sumpleksi. Titi me sumpleksi të shifsha e ti guerrerën. Mu me zim, me Am- zim, me zim, me zim ashtu djalë, më bllokon me zim man djali jem, që është i fuqishëm, e të grin ty për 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 3 minuta. Jo më. Mirë, hajde ta bëjmë kështu zemra. A do t'i shkëmbejmë? Unë t'jap Milanën, ti më jep Verën. Kush i prish më shpejt? E ku ku për ty. Po më arrit, më arrit vera më orë me ty, arrin këtu. Ma Na arrit se Vera më do fort. Ty. Do ty. Çaj do fol bashkë mallin. Do Po mirë se ta bëjmë një provë. Çet. Aty shifet prova zemra se edhe ti e ke qi kush e ti se vera, e kupton, edhe aty e shoh edhe unë, e kupton edhe ti pa kush mbaroi i pari del në skem. Më fal, Mbarova, pse tu? E, po pse tunesh si bëthçim se marr vesh? A, po, vetëm unë se bëhet punë. Po ti tunesh si bëthçim mër burr. Po po unë po flas shumë, po flas shumë, po Po ti, tuhem. e, ti, ti nuk rrin si burr mër burr, ti si rrin tu turn. Se me qi ti? Ti rrin tu turn. Ja miku. Nuk me qi ti mër burrë. Ti si tunesh, si bëthqim. Rri herë si burrë. Mos di Po që nuk e fus dot Arjanin se më nuk e fus dot Arjanin. Se o Milana pikë e futëm live për shpirt, se nga që kam këtë këto. O tit karderi, po pse dole me debile? O Arjan, ku je zemra? Buongiorno. Buongiorno, mirëmëngjes. Mirëmëngjes o o Xhes. O Fina, buongiorno zemra. ja. Hajde ta bëjmë lojë, hajde ta bëjmë lojë. Hajde bëna unë Marianin ju të dy. Unë s'do shumë bërë me lujt, më. E, a je, a njeh Titin o Fina? O Fina, si e shef Titi Finën që e aram. Jo more. Direkt atje e ka me një një femër me pa direkt. Qa ti Jo ma po them, e shoh, si ti po e shoh. muhabet. Po e shoh kështu se paska shumë flok, e paska fytyrën e imt. Mirëmëngjes, o mirëmëngjes. Pse po e shoh, qa mos po pash edhe këtë djalin, pash edhe këtë. Po. Fina është shoqja ime, Arjani është shoku im. Edhe ti je shoku im. Shoqja jote edhe i kjo. Po, A shoqja jote? po. Shoqë, shoqë, jo Po jo. kush dreqin? Po kush dreqin rrin me ty, ma kush është ajo femër që rrin me ty, ma? Po ku Fina çfarë thot ky kare? Pash zotin, pash zotin edhe me edhe me njerëz si puna jote, edhe, edhe ti ke dashnore. Po. Bollo ke. Ha? Nga hobi në i pika, por na te gjenerum, u te gjenerum, u shkatrum, na shqit zdrajkën. Po kur ke dashnore ti, asi isha ropt. Po ha bra, u po bëtha ime me pas dashnore, që jam modra. Dhe s'ke i bicikletë, më burr. Si e takon dashnore me Ja, bicikletë? stop një, çka më ke ba mu, më ke ba dashnore? A thu ke lujt men që shkon edhe ti me të më? I pa se ky 30 kila me gjithë ka usha është mësa kila. Po ti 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 tu shkret pillin nëse shkon me të edhe ti. Si asaj tjetrës. Pa nem. Si as O ti, o të shi, o ti, unë të shi dhe ty ti të. E ku ku për ti. Ja, ja ti Arjan. bëtë. Arjan, Fol fi. të po në në që ti dhinos? E, e, më Atë shoj, Milanën, Milana, më shoj. Milana. Jo, ja, më shoj, më shoj fjalën fjalë banale. Për zotin. A Milana, mos e, po erdhi ditë me mund apo të harroj. Milana sa e pa nivelin direkt e përshëndetje. Milana, Sa e po- pa nivelin përshëndetje. Më shoj. Ti je Ju be, unë ti je Po, gojë. re, mos Okej zemra. be. Po pse Ha, pak Tito. je followers. Okej be. Ti je ti je ti je i pabes, ty është me ty është me ta qi dashnorën bir të pillit me pas mundësi. Anin këtu. Ti je i pabes. Ti tamam e ty një gjë, ta kisha qi dashnorën edhe s'mishte e një gjë, nuk kisha penu fare. Ta kisha me kënaqësi. Anin. Me kënaqësi shumë të madhe domethënë, me shumë me shumë Të pasion. tregoj shumë, shumë. Se jam mosh, jo, jo, jo fort kështu, jo, jo, se femrat, femrat forcën e përdorin vetë, nuk dojnë forcë, nuk dojnë forcë femrat. Dojnë dë... Po ti, ti je i pabes, një gjë këtu, ti del nga konteksti, del nga konteksti, kur fton dike li- live, më kupton mu, dhe del nga konteksti në mënyrën më të paskrupull, domethënë e tregon veten se je çam i pabes, e jo ka lujt zotin greku. Anin, jo ka po mirë. Po nuk e kam ide, nuk, nuk e kam idenë këtë Milanën është një çike pastër, ama ata është higjienike, se për shtëpi në bir të pillit ta kisha qi. Për qef. Edhe mundësisht tu pa ti, tu pa ti, tu e pa ti aty. Zduro, si jam modra. Frikaj, frikaj i jotit. Halil. Titi është babi Serenës, o mresa. Serena Sulës, sa për dijeni. Nga i jotit. Halezha. Po kështu. Serena është A që në Fina, a e njeh Serena Sulën? Po, unë e them. e kom parë. një. Po ky ky e rrot karit, fut live, e, e, edhe fillon të përmend robt e shtëpisë, a kupton? Po pse e zemra po unë t'i njoh mër legen, unë t'i njoh rob të shtëpisë, o kar. Po ti e rrot karit mund. Po pse s'mjef mu verat ngeli atër ty pse thash ta shi verën? O, o rrot karit, po po me të një Po e njoh verën, o kar, e njoh Po, po, Serenën, vetëm o, ti, çunin nuk po, e me njoh, pas- si ta njoh gjithë. O rrot karit, me të pas, po me të pas djali jem më afër, a di ç'a të bën mor? O rrot karit. A di ç'a të bën mor? A të shkon me se ç'a të bën? Tek grësht e ka, i tek piston. Batani, për zotin, batanijet vinë të marrin e të çojnë në spital. Po, po, normal, normal. Po, je tu hongër një gjë, vazhdo e ha, vazhdo e ha, ani këtu. Vazhdo, vazhdo, vazhdo e ha. Një gjë këtu, je tu bë gabime po të them edhe një herë. Je tu bë shumë gabime. E vërtet, lam nama, po, Ç'ke punë ti me e? Ç'ke punë ti me pse futesh pse, pse futesh aty ku aty ku ku ta ta presin karin o vëlla. Po, pra, po, me vërtet. Aty ku ta at, aty ku ta presin karin thik mos u E fut. vërtet, e vërtet, e vërtet. e vërtet. Le, amerikanë se lam. Rri me atë që ke mirë bë Milanën. Rri. E vërtet. Rri një atë pjesë nxehtë një aty. Se sa s'ke hangër në kar bëllve. Nxef tipin. Ju mos u nxehë. Na gjuni në pik në fund, ha, vari kare. Si- O, si Dores, nxeva unë, bu, po ti si e Dores, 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 Dores. Dores, na hubi në pik, ju rujtë zoti mo. Iku loja, vari karin. Vari karin, opa, i shiu motrën Arjani. Iku, iku. Ec aty. Love you, po mos vazhdo më. O gert. O gert hila, o karter. Faleminderit, albanes, burr. Po unë un kam konfidenca me, me njerëzit që përmend, për ne flas Ke me kështu. Sirenën. Ke me Sirenën konfidenca. Pa, Serena, e ka- edhe e kam shoqe tani. Po, Qa na, Serena- a, Ja ra Serena Ke këtina konfidenca me poshtë Serenën? familjen. kush thonë, me kujt do fol ti? A di që ti me kujt do fol me te bile. Po ta ra Serena ty poshtë familjen. Po Jo thot me kjo se ti to. njifen. Ne njif na qënë kone portës. Ne kena 10 vjet që njif ta bashkë me kare. Janë shok rrjetet sociale, nuk e nuk e mohoj. Nuk janë nuk jena taku në herë, vetëm në internet Po, po. jena njoh shumë. Më rëp shtëpi për të kam Pushohen krejt. Serena, po. Boll se dole për Nuk është kur gjatin me thonë. Wow. E por, e dyta, ma shumë lesh pillit kam unë se ky gjyksit bjerë. Nuk ka ky burr për mu përla. Edhe me Shajti, Verën shajti, kam fol shajti 100 për herë vete, por se kur flica me Serenën me kamerë, flica me Verën, flica edhe me Titin e herë. Fol i herë. Fol i herë o fina, fol. Pidhi rrujt s'ka të pagujt. Është fjalë e vjetër kjo, okay. Po normal, s'ke që do pidhi me lesh, pidh me lesh, pidh me morra. Pidhi gji morra, vaj kajnë. Pidhi rrujt s'ka të pagujt. Hajde shuj Është budallaj. pilla. Nuk ka qenë budallaj që e ka thënë. Si një herë, me një gjë të tjera, duhet me e hap herë kështu, me e hap herë kështu, me e hap kështu, vup, i gjesh grop me jam, lup, Po vjen mua. ja japësh jo, aty mrend pjellër, me bismillah karin mrend. Çfarë ke? Po vërtet. Po do ta rrahin në herë. Prap se që bandin zemra se tash po të rrahin. Po kë kam thonë unë se do rrafin a rraf. Kam për të të rrafë i shkret. Bëje men po s'të- do të rrafin. Sa herë do hajmë dajak ne, sa herë kena për t'i dhënë rëpë dajak, ku, u, ka e pjellë ti të. Mirë, Të si mirë, e ti jetën, ti kështë fush me lule, sa herë do na rrafim, e sa herë do i rrafim. Nuk shoh. Vetëm pederasti nuk ka, nuk nuk merret me kështu ndonjë vot ti to. Nuk shoh aty Nena, jam. fama ka pasoja, nena njerëz me famë i çik në Shqipëri. Fama ka pasoja, pasojat janë inaqit, inaqit kanë lek, ne s'kena lek, kështu që normal që do na rrafin. Tref kush do? Je i Kush famshëm, do? s'ke s'ke lekë Kush do për të kjo dhënë. që mund të ndodhi, s'ke mund lekë të për të ndodhi dhënë me keni tjetrit, famshëm? tjetrit, mund të ndodhi gjithëve. Vetëm është çështje, çështje. S'ke lekë pretendon me keni famshëm? Po unë kështu kam marrë famë pa lek. Ti e Çfarë do din. folë? Po. Vazhdoni, vazhdo me famën ti. Se që ke famën, fam, fam ti e s'po s'ke lekë të më thonë hera parë si e, po, po, po e një gjej. Nuk kam nuk kam lekë ti të, po unë kam talent. Po makina ke, po, di makina ke. Serena ka majt me buk goje kët. Serena i ka dhënë buk me hangër, i ka dhënë lek për me hangër buk ti. Anin. E vërtetë o merë më Serena i ka dhënë lek ti për me hangër E buk. vërtetë. Ka dalë tu qajt, tu qajt, tani këtu. E vërtetë. Vajza jeme e shkreta, Jo, i ka tu i ka shajt, dhënë jo, lek. po, tu shajt halle, po, e, E po, ka jo tu shajt, qeras për me hangër buk, ja ka Po, dërgu, ja ka po, qeras nuk e për me mohoj, për hangër kokë buk. familjes, po më ka Imagjino. çuar dhe lek, Serena. më ka çuar dhurata Ti. gjona, po. Po ti- Atë që nuk e mohoj, nuk e mohoj, nuk e mohoj se dal, dal, Qa dal pret nuk e ti, keq. sot? Qa ke Serena në tit? Vajzë. Serena, culën o. Po, Po ti bibi, po shka po ta kari ty sa ka qi Serena, o vlla. Serena është single, ka drejt me shi pidhin, o vlla. Shka po ta kari ty pas pare, je baba të zajna. ja, foli kjo kurva tjetër. Foli kjo ruspia, dhe me i puç. Palo, që shka po tham? Unë ta Foli shia kjo, kome kurva dhe njerë, tjetër. a pegoj me mua, nite. Palo Foli kjo. pishken. Për boj. Kurva, kjo ma kurvë si Serena. Kjo, kjo ma kurvë Ti si krejtë Serena. rrapë të shpis ku i kije ku Dhe si me i ki. puç. Pa dal me mu. Tu mbrojt kurva kurvën, si ja motrën. Jo, po çka po tani karin ju, a, a, a je gjeloz, a shka karin ki? Ka gjeloze me debile. Të Serenin e kam, shoqe gangsterë, ngel hatri aset me mu. Qa them unë? Jo, Po ti ani qi single është. Ka Ti qi mrapsh ta drejt, dërët vesh. Ti shbllokoj vesht. Me spermatozoid. ka drejt për me qi pidhin, qysh do në vlla, single është, nuk është e martume. Ku e rru pidhin Serena. Serena dhe pidhin kur e rru e rru me, me, me stil. Ja. Me model, me rëp shtëpia. E kam pa unë. Ti po vajzë me që ti të ka, ti ka, e kam thonë lënë cofin për buk, po ke prap ke për të çajt ti, po ha se. Le varikaj. Le se lam nom. Varikaj, lam nom. Bëth, me me shi bëth qash shumë, e qash fort, jo me re, re janë që na, me u fort, aty me, me u fort. Me shi bëth, dhe këta. Gruja të dhoma tjetër ti thu s'ka faj. A ti gjoti kush o ti cula më i kare. Ti ti shihet ti vin dashnort në shtëpi dashnort e grus. Ai hap derën. Ej, do ti mirë se erdhë. Ku ja kare ti të më budalla. Ti gjoti me këtë fol me debile. Po ti gjetë, okej. Po. Ata i vin dashnor ty i shi gru në shtëpi ti thu. Ti hap edhe derën. Ti ja rën. Si e për mirë, ka shumë. Ku ja kare ti? Ti ti të hap derën. Mi i shi qa të gjithë aty mrend, me Serena, me Vera, ti ti ta qish. Qi, në fund Ose qish ta ti si bërë. Ka qa të gjithë mrend aty ti shi të gjithë. Shpi kurvash, familje kurvash. Tamam. Njaram. Titi për menimin tim dy herë ka shi verën një të vetë, vetë kur ka bë fëmijë. Për menimin... Po s'ja le, s'ta le vera shoku. Vera do më zat mirë, ta pallojnë mirë. Baltë Që do tash bëj- nëse na, na tropët që... Ti ti bo dashuri varikaren, ajo do kthejmë mrapsh. Pa, pe, pa, pe, pa. Fut në i tjetër, okej, a keni shumë tjetër. Merë fine në një. A keni një ofino? O fino, e vereme, se, se më ke shkrujt, më ke thënë o varë, pse më ke heq follow, të hangër pika, se e kam pa mshel TikTokun, që po ta bëj follow? E rrem ta qisha për të. Se rrem. E kam pa mshel, more? Ja, jo ti të po pse dole më zemra, edhe më shpirt. E kam largu 9 muaj nga TikToku. Thuj, thuj e ke gjetë një pellë, ka marrë ka në gojë edhe në t'ja rrukej. Po pika traf, punë.